Ta një shkuar shta realizojmë bisedën këtu në studion e mëngjezit, atër Majlinda Kelmendi, Distria Krasniqe, Nora Gjakova janë disa nga shembujt më të mirë që e kam përfacuar Kosovën me gara ndërkumtare duke e bërë kështu që flamuri jonë të rritet lartë e më lartë në vendet e para. E ne do të qasim sot transportit të gjudës, më saksisht tema që do e trajtojmë është edukimi sportiv në shkollat të Kosovës dhe të ftuar e kam Djellza Bezera Dana, menaxhere e programit Kosova Shtet i Gjudës. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi edhe faleminderit për ftesën. Krahasisht që të kam në studio në fakt planet kanë qenë që ta kemi edhe, dhe më thënë, një gjudes këto, por nuk arriti për shkak të kohës, moti që e kemi, por me rëndësi që të kemi ty dhe do të flasim edhe për gjudesët dhe për arritje që i kanë, por edhe për sportin e gjudes në përgjithësi. Kam frikë që kam me qenë pak e vështirë me mbulu ma smirti pjesën e gjudes, e jo ma mirë se sa një gjudes, po kemi më mundu pas një diskutim me mbulu. Duke e njohë pak a shumë botën e tyre. Pas një diskutim, po. Atër, gjudes do të të më shumë po praktikohet dhe po zgjidhet si profesion një jetës nga shumë të rejnë. A mendon se kanë ndikuar suksesit e emrave që sapo përmenda? Besoj që po. Nëse kur do tjetër, puna në teren na ka tregu që çka unë po befasona çdo ditë më shumë është që po matriturit, edhe fëmijët matritun, po edhe gjenerata matrituna, pas një diskutime njohin Majlindën, Distrien, Orën, Lorionin dhe gjithë tjerë. Ka gjenë një farë inspirimi pastaj më i shtyë edhe këta me umer me këtë. Pas një rol, si një model se çka më u bën tardhën, çka po befasona edhe po gëzona, jashtëzakonisht shumë është kur po takoj fëmijët moshës 2 vjeçare, 3 vjeçare, 4 që i njohin gjudist edhe i shohin si modele se qysh me u bunë të armen, e mendoj që definitivisht sukseset e tëna dhe kanë diku që me pas një shtri në ma gjanë në shoqnim, më njoft, po edhe me pas ma shumë vullnet dhe dëshirë më angazhu edhe trinë edhe treja tjera në sport të gjudës. Dhe za cilat janë ato përfitime që mund t'i kemi për i gjudës? Në qofë se një e ri vendos me u marë me këtë sporti edhe është interesu me di qka përfiton nëse merret në këtë sport? Një fakt interesant që mendoj që jo shumë ose jo mjaftueshëm është diskutuar është që judo është art i mbrojtur prej UNESCO-s. Është në UNESCO për shkak të vlerave që judo i ka të inkorporuar në vete. Përveç aktivitetit fizik ose angazhimit fizik që kemë pas si judist apo judiste, që i ki zhvillimin e trupit, i ki zhvillimin fizik, kemë pas edhe zhvillimin emocional, mendor, nga ana psikologjike në kuptimin që kemë mësuar me i menaxhu edhe emocionet e cila i ndjen edhe çka do që ti ndjen, qoftë ajo frika, qoftë stresi, kemë mësuar se çysh me menaxhu edhe çysh me kanalizu qatë energji përmes sportit, përmes judos. Çka mendoj që e bën të veçantë judon është se judo si sport është i ndërtuar mbi 8 vlera. Gjitha vlerat të judos janë vlera njerëzore. Si vlerë të parë kemi respektin, si vlerë të dytë kemi modestin, po e marr vetë si shembull kështu që nëse nuk kemi respektu kundërshtarin, ti nuk mundesh me qenë pjesë e gjudës, në kuptimin që nuk mundesh me qenë pjesë qoftë e kampionateve të ndryshme, ose nuk kemi mujtë me u cilësu si një gjudist model, ose një gjudist i mirë, apo gjudist profesionist, nëse nuk i kite inkorporu në këto vlera, që të pasurojnë vetëm, jo veç në aspektin fizik, po të pasurojnë si njeri. Unë në angazhimet, në filimet angazhimit tem në federatë e gjudës, në programin Kosova Shtet i Gjudës, e kisha një thanje, nëse nuk keme u bo gjudis i mirë, ose ma i mirë, definitivisht për me zgjudis keme u bo njeri ma i mirë, në kuptimin nëse kemi inkorporu këtë qëto vlera cilat cilësohet që i ka gjudo. A tërë plasë pak edhe për programin, Kosova Shtet i Gjudës, i cili është ndërtuar për disa komponentave dhe ju e një projekt menaxhere këti programe. Po, fillimisht programi Kosova Shtet i Gjudës është program shtetënor, programi qeverisë Republikës e Kosovës, për mes Ministrisë të Kulturës, Rinisë dhe Sportit, kurse Federata e Gjudës është zbatuse e programit, si njës në si një iniciativ, është njës nga qeveria e Kosovës. Programi në vete i ka 6 komponenta, si komponent të pare kemi infrastrukturën fizike, që është nëse nevojshme për zhvillimin e gjudës, ku në infrastrukturën fizike përfshihet edhe nën komponenta programi i zgjerimit të qendrës nacionale të gjudës, në njërë që na me qenë me pas mundësi me ofru që në Kosovë me mbajtë edhe kampionate, jo vetëm evropiane, po pse jo edhe kampionate botnore në të ardhmen të gjudës, edhe gjithashtu ndërtimi i dojgjëve në 7 komunat të ndryshme të Kosovës. Mandena si komponente dytë kemi masovizimin e sportit të gjudës, e di që kjo është pjesa nëse mu i me thonë pak ma kreative, ma tërhetë se për gjithë, me qenë se pjesë e këtëse në komponente është gjudë në shkolla. Gjudë në shkolla, nëse
mund me elaboru. Judo në shkolla është një nën program, i cili ka për qëllim që me inkorporu judon në sistemin edukativ arsimor të Kosovës. Fillimisht përmes disa demonstrimeve, na kemi këtë vit kemi me vetë se kemi fillu me punu me komunën e Prishtinës, PES, Mitrovicës dhe Ferizajt. I kemi disa shkolla filore të mesme të ulta, ku bën demonstrime të judos, nga judis profesionist, trainer profesionist, në këto shkolla, mandena gjithë nxënësit e shkollave munden me ardhë, me u bashkangjit, edhe me pas mundësi me demonstru judon bashkë me trainer, bashkë me judistat. E njëjta këtë vit në këto 4 komuna, pasaj për viti tjetër kam e fillu me u zgjeru edhe në komuna tjera të Kosovës. Mandena i kemi masat lehtësuese për judist dhe trainer profesionist. Ndërsa dhe kjo është e rëndësishme me përmend që si hap konkret që është ndërmarrë në kuadër të kësaj komponente, është në nënshkrim memorandumit të bashkëpunimit mes Ministrisë Kulturës, Dinisrës dhe Sportit, Ministrisë së Mbrojtjes dhe Federatës së Judës për inkorporimin e judos në forcat e sigurisë dhe rendit të Republikës së Kosovës. Këtu javën e kaluara kemi nënshkruar memorandumin, kemi disa trajner profesionist dhe judis profesionist që kanë elitar në fakt, që kanë me punu prej afër me pjesëtarët e forcës së sigurisë së Kosovës për judon, po gjithashtu kanë me pas mundësinë që edhe me përfaqësu forcat e sigurisë së rendit të Kosovës në gara ndërkombëtare të cilat janë në kuadër të FSK-s gara ndërkombëtare që mbahen në sporte të ndryshme, përfshirë edhe judon. Mandena e në komponentat tjera i kemi edhe diplomacinë politike, që definitivisht mundem me thonë këto me krenarin më të madhe që përmes judisëve tonë jemi përfaqësuar në mënyrën më të mirë të mundur në gjitha garat. Edhe programi ka fillu, tash ka fillu që nga viti i kaluar, është duke u zhvillu, jemi duke punu në secilin komponent. Për momentin fokusin më të madh e kemi në inkorporimin e judës në ushtri dhe definitivisht demonstrime që i kemi në shkolla. Po mundohemi me gjetë edhe mënyra kreative, me pa që judë nuk është vetëm një art marcial, judo është ma shumë se aq, edhe me umësu krahas e përmenda dhe aftësimit përgatitjes fizike, me umësu edhe se si të hamë shëndechëm, që me pas një rutin ditore të shëndechme. Gjitha këto elemente jënë të inkorporune në program, dhe si tila, po mundohemi që fillimisht me i përcjell të gjeneratat më të reja, mandena në kuadrë të saj kam e bo një hulumtim, që me fillu me punu ma intenzivisht me ato tri dhe ato treja që vetëse kam vullnetin me umar pak ma tjel me gjudon. Po besoj që kemi kuadro të mjaftueshme për gjitha ata që po e ushtrojnë këtë lloj sporte, si që është gjudo. Po, qka ka ndodhë, po mendoj, në vitë se kemi trajner profesionist dhe gjudis, po në kuadrë të programit e kemi trajner të caktun, e kemi 15, për këtë vitë i kemi 15 trajner, të cilët i kanë kalon fazën e licensimi si trajner për të punuar me trinjt në shkolla. Se nëse mundem me thënë, nuk mjafton me qenë vetëm një gjudist, apo vetëm trajner profesionist, po duhen specifika të veçanta, se qysh me uqasë dhe qysh me punu me fmi në mosh më të re. Është një teknik tjetër, po besaj? Po, është një teknik tjetër, me i kursy, mandena, me i bo pak ma kreative edhe për fmit gjithë qka. Si tili, kemi 15 trajner që vetë se i kanë kalu fazin e licencimit. Në prill kemi me fillu edhe me licencimin e pjesës tjetër të trajnerve, kështu që po punohet intenzivisht, ka disiplinë, nëse mundë me e thanë, po konsideroj që programi, unë shpesh që thamë që judo është madhështore, arritës dhe judo s'jo madhështore, nuk është që na mundemi me i ndryshu, ose qka do me pas ndikim në to, qka na kërkohet për neve është që me ofru edhe na një platformë, që është ma e mira për judon, e konsideroj që programi Kosova Shteti Judos
definitivisht në është një platforme mirë që edhe mu masivizu judo, po edhe me unjoft edhe me ushtri pak më shumë në për gjithë Kosovën, edhe gjithë ata që kanë dëshirë me u bo pjesë e saj, me pas mundësi me u inkorporu. A do mënën më shumë djemët apo vajzat në këtë sport të gjudës? Si aktiviste feministe, nuk dojmë shumë men që unë gjithë mund në formë shakoje, e kam kështu që i kemi rreth 1500 gjudist aktiv, që rrët 1300 janë djemë. Në numër bukur i madhë. Rrët 1300 janë djemë, bura, 200 e disaj, kemi vajza edhe gronë, gjithmonë jëmë, e thëmë, edhe numri definitivisht është ma e vogël, po sukseset ma të mbaje kemi për gjudisteve, pak edhe në formë humori, po i kemi të ri të arta olimpike, që nuk është shumë shpesh ose o shumë rallë edhe me ato shtete që kanë vite që janë pjesë olimpiadës. Kënaqësi shumë e veçantë që të pata në studio, po besoj që edhe për gjithë gjudistat duhet një farë lloj, domethënë, përgatitje edhe sa i përket ushqimit e këto, se ne kemi edhe pjesën e kuzhinës, po të keshim gjudistën në studio, po pse jo edhe ti këto, kështu që mundesh me zhju edhe ushqimet tona. Po duhet një farë lloj programi me qenë, po besoj. Po punoj me nutricionist, të cilët sigurisht e ndjekin një dietë ushqimore të caktuar se qysh edhe me duhet me qenë in shape, shto në formë të mirë. Definitivisht duhet me qenë në formë të mirë, po edhe me u kujdes që me marrë energjinë mjaftueshme për mes ushqimit, për arsye se ushtrimet kërkojnë shumë aktiv, shumë energji, po mendoj prej trupit, kështu që definitivisht duhet me pas një ushqyrje të mirë, është pjesë e programit që në ndjekin gjudist të gjithë kështu pa dalem. Përsa e përket ushqimit, une ndoshta gjudiste nuk jam, po mundem me shiju pse jo ushqimit. Pa tjetër, gëza kënaqësi shumë e veçantë që të pata në studio, dhe që diskutuam për programin Kosova është e gjudës, dhe ju si projekt në Nazire nga treguat për gjithë ato komponenta që janë shumë transeshme për gjithë gjudiste të teren, dhe mirë që po ka filluar praktikuat edhe në shkolla gjudo, si sport. Faleminderit shumë, fillimisht që kishim hapsirën me shpalos pak programin dhe po besoj që kemi më taku prapë, po besoj që kemi më fillu me pas suksese edhe tjera. Edhe si të pres me distrien, me norën, me qenë gjithë bashkë këtu me ma, zbukuru studion, tëmë këtë hapsirë të ma dhe du të me mush mu zafi. Faleminderit shumë, premtimi publik, faleminderit shumë. Faleminderit rritës dhe djelëzës që ishtë sot me ne.